Vëshimi i prerimeve në mbledhjen e Bovillës ka krijuar një turbullir të lartë, e cila detyrimisht lë pa ujë qytetin e Tiranës për 2-3 ditët në vijim. Kryetari i Bashkisë së Tiranës ka shkuar në vendin ku bën analizat dhe ka parë mostrat, ku ujë që do të shkonte qytetarëve në banesa do të ishte ky. Ndaj ai ka vendosur që qyteti të mos furnizohet me ujë derisa turbullira të bjerë. Situata e vështirë paraqitet edhe në tubacionin e Shënmërisë, ku shkëmbinjtë dhe masivet e dheut kanë dëmtuar disa tuba kryesor, por UKT po punon që të mërkurën riparimit të ketë përfunduar dhe Tirana të ketë furnizim alternativ me ujë. Duke qenë se turbullira është përtej normale, do të thotë që për 4 herë më shumë ndotje ne reduktojmë sasinë e filtrimit. Kjo do të thotë që në qytetin e Tiranës në ditët e ardhshme do të ndihet një kufizim i ujit të pishëm. Do të ketë një furnizim nga ajo që tashmë është në depo nga paraditja. Të sigurohen që mbushin enët e tyre dhe përgatiten për 2-3 ditë vështira. Shpresoj që kjo krizë të përfundojë, ne masim çdo 30 minuta çështjen e ndotjes ujit dhe në momentin e parë që bien turbullira ne do të vazhdojmë me furnizimin me ujë të plotë. Sot gjatë rreshjeve dhe shumë inerteve që kanë rënë nga malet, edhe tubacioni alternativ i Shënmërisë ka pasur dëmtime. Skuadrat tona janë aty për të bërë gjithë saltimet dhe gjithë merremtimet e nevojshme. Besoj që do të punojnë sot gjatë gjithë natës deri në të gdhirë, nëse na lejon moti, që edhe këtë ta korrektojmë dhe të kemi të paktën një burim alternativ. Të gjitha institucionet e rëndësisë së veçantë, si spitalet, qerdhet, kopshtet e tjera, do të furnizohen me bote nga ujësillës kanalizimet, madje janë kontraktuar dhe autobot privat për të përballuar këtë situatë emergjente. Kryebashkiaku është i bindur se ky vendim do të sillë dhe pakënaqësi, por theksoi se është vendim i durë dhe i përgjeshëm para shëndetit të qytetarëve.